Prej pak ditësh ekipi kombëtar i basketbollit është grumbulluar, por ajo që bie në sy në listën e lojtarëve është se vetëm një basketbollist i Vllaznisë është pjesë e saj. Ai është Daniel Lekndreaj, edhe pse ky sportist e meriton që të jetë pjesë e këtij ekipi, sepse spikat me performancën e tij, por nuk duhet të ishte i vetmi në këtë grumbullim, pasi me skuadrën kuqe blu janë edhe të tjerë lojtarë që me performancën dhe aftësinë e tyre premtojnë shumë. Gjithsesi, fal kësaj pauze, bën që ekipet pjesëmarrëse në kampionatin e basketbollit të jenë pushim për sa i përket zhvillimit të ndeshjeve në këtë kompeticion. Ekipi Vllaznisë po shfrytëzon për përmirësimin e tyre fizik, ku pavarësisht nisjes së kampionatit me humbje ndaj Teutës, në vazhdim ka pasur një ecurim mjaft të mirë në fazën e parë. Kapiteni i skuadrës së Vllaznisë të basketboll, Ervin Verdica, shpreh se skuadra kuqe blu ka si objektiv pozicionimin në vendin e dytë në këtë kampionat. Presojmë tani me këtë pushimin që ne përfitojmë diçka të mirë prej pushimit dhe bëjmë këtë video më fort që të kapim atë që thosh, vendin e dytë. Pastaj t'ja lëmë play-offit për më gjatë. Besoj që play-offi do të kapet patjetër. Tashmë, Vllaznia ndeshin e radhës e ka ndaj ekipit të Teutës së Durrësit, takim ky që për shkodralet synohet të fitohet me patjetër.